qeshni një gjuhën e drejtuesve të këtyre institucioneve dhe më pas vendimarrjen? Vetëm sa për shqarim, nuk kam qenë direkt domethënë dëshmitar okular, mirë po kam qenë aty, aty afër. E qartë. Dhe, po, unë konsideroj se duhet me pa tjetër të mos të televizën faktikisht çdo kur për të zborë për këtë çështje, sepse faktikisht u shua një familje. Pra, edhe të rastin, këtë rast, ju, si që keni mundur të ndëgjoni, e ka vrarë vetën. Pra, është një familje më pak... Pas ishtë lokalizuar dhe rrethuar nga Blutë e Kosovës, po. Po, është, me të vërtet është shqetësuese ky rast, edhe me përgjithësi e them se e ka trëndit gjithë opinionin në vendin tonë, por sigurisht se edhe edhe me gjërë. Pra, është qetësuese edhe gjitha autoritetet tu kam premtuar që në të ardhmen do të ndërmarin gjitha masat e mundura që njëherë përgjithmonë të ndalet ky fenomen sa i përket vrasjes së grave nga burrat. Mirë po, nga eksperienca që ke, mendon se mund të them kjo ide mund të bëhet realitet? Po besoj foqe shumë që duhet të veprojmë në këtë drejtim. Mirë po du me më ndërlidhë pak me bashkëbisedusën, sepse në një rast, jo me avokatën, jo me kolegën, po me tjetërën, tek gjyqtarët për fatin e keq, ndikon kjo mentaliteti ynë, edhe për sa, pra, një kisha një rast në gjyqatën themelore në Prizren, ku si avokati viktimës në shqyrtimin e kërkesës për urdhër mbrojtje, viktima u shikje që, pra, përkacisht e mbrojtëra ime, u shikje që ka fraktura, ka shenja të dhunës, pra, një gjyqtar insistoi që për hir të fëmijëve të kthehen bashkë. Pra, kjo ka qenë, e kam përjetu vetë si shumë keq. Pra, duhet shohim sistemin. Po, okej, pro, ajo kishenja të dhunës dhe që u pajshin.